Përqafoje. Është komplet idiot. Dy hipokritët e shtëpisë, si ke Mirik, se po rri edhe kjo skena me Mirin. E kanë personale njani, e kanë personale tjetër. Ju të dy hani turpin për bukë. O shoku, ju e hani turpin e re. Doni t'ja dini ju se ju nxi fytyra këtu mrena. E kanë personale njani, e kanë personale tjetër. E dilni përqafoheni, amane se na hapët barkun e burrë. Di ku çështja, unë llafet e juja të kam thënë, unë ju ju shumëzoj me zero se jeni dele. Po normale se s'ke sedër ti o mik. Problemi është, ti tre llafe ke, ti e ke mbaru, ti e ke mbaruar të gjithë historinë tënde me tre llafe. Tani, për ego mashkullore, për ego mashkullore, vetëm ti më soj. Për ego mashkullore, vetëm ti më soj, ti që s'ke respekt për veten, ti që s'ke respekt për veten, ti që i shkon mbrapa i femre që që as nuk me si çifti. Flet për respektin për veten, se je turpshme, mos fol më fare. Po, po, e shikon ti trajtimin që marr unë, e shikon ti trajtimin që marr unë. E shikon ti trajtimin që marr unë, e shikoni, të gjithë ju e keni parë trajtimin që unë marr. Të gjithë e keni parë trajtimin që unë marr. Të gjithë e keni parë trajtimin që unë marr. Mirë, ku e ke? Faleminderit. Nga ty. Ti ke mësuar tre llafe kur rrije mas meje. Nga ty mund të mësosh vetëm turp. Kishe qejf? Nga ty mund të mësosh vetëm turp edhe MMV. Sa çereku i respektit që ai më jep mua.